Jeni me Ditari në orës 13 këtu në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. 2 ditë para protestës kombëtare të 25 majit, kreu demokrat Basha pret në seli aleatët e tij. Diskutimet mbi aksionin opozitar të koalicionit vijojnë dhe pas letrës publike ku Rama ftoi Bashën në dialog për zgjidhjen e krizës politike. Debate në KQZ pas kërkesës së opozitës për të dërguar antar në KZAZ. Opozita arsyeton këtë vendim pas informacioneve se mazhoranca po manipulon procesin. Socialistët refuzojnë kërkesën e Partisë Demokratike me argumentin se PD nuk është subjekt zgjedhor. Minatorët protestuan para parlamentit duke kundërshtuar projekt ligjin që pritet të miratohet sot për statusin e minatorit. Punëtorët e Nën Tokës thonë se ky ligj është kriminal dhe nuk i përmbush kërkesat e tyre. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes sërish, por i takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditarin e orës 13. Në minutat në vijim, gjithashtu do të ndiqni. Rikonfigurimi i Parlamentit Evropian pritet të sjellë fuqizimin e grupimeve nacionaliste dhe euroskeptike në njërin anë dhe të kurjen e partive tradicionale pro-europiane. Ky moment do të vinte në dyshim vlerat e trashëguara dhe vetë Unionin. Plani i ri i kryeministres britanike për Brexit është kritikuar dhe kundërshtuar ashpër nga parlamenti. Theresa May kërkon mbështetjen e ligjvënësve, por opozita njoftoi se nuk do ta votojë. Violinisti i kabasë dhe tangove të bukura shqiptare, Them Qerimaj, ka festuar në skenë 85 vjetorin e lindjes. Me të në amfiteatrin e Tiranës u ngjitën 9 artistë të kësaj dinastie muzikore që trashëgon në 4 breza muzikën e mirë. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, me zhvillimet e minutave të fundit nga politika në vend e nisim edhe këtë hapësirë informative. Kryeministri Rama sapo ka shkruar një tjetër letër publike në adresë të kreut të opozitës Lulzim Basha pas refuzimit të tij për dialog. Natyrisht, ju jeni në të drejtën tuaj të udhëhiqni grupimin tuaj politik drejt humnerës, duke marshuar për ditë sikur jetoni në një botë paralele, pa ligje, pa rregulla, pa të tjerë që mendojnë ndryshe nga ju në këtë vend, e që janë shumica dërmuese, përfshirë këtu edhe shumicën e votuesve tuaj dhe jashtë këtij vendi. Pa përjashtim, të gjithë miqtë e partnerët e Shqipërisë, shkruan kryeministri. Ndër të tjera, Rama e rifton Lulzim Bashën. E janë të ulemi në tryezën e dialogut, pa kushte dhe pa humbur kohë. Fushata e zgjedhjeve nis zyrtarisht në datën 31 maj dhe ditët e numëruara që kanë mbetur duhen shfrytzuar për dialog politik, jo humbur me kërcënime të dëshpëruara, dhunxitse që nuk ju turpërojnë vetëm juve, po edhe vendin ton e të gjithëve ne bashkë me të. E janë në dialog të arsyetojmë si njerëz me përgjegjësi të mëdha dhe t'i ballafaqojmë divergjencat tona të mëdha, me forcën e arsyes përpara se emëria e rrugës gabuar që keni marrë t'ju ketë degdisur edhe në sfelin e interlevelancës politike, thuhet në grupimin tuaj. Edhe njëherë, mua s'më duhet fati juaj politik dhe as fati politik i atij grupimi. Madje sipas meje, shkruan kryeministri Rama, troç fare. Rënimi i plot me duart tuaja i grupimit që po udhëhiqni qorrazi është oguri mirë për këtë vend e për vetë të ardhmen institucionit të pazëvendësueshëm të opozitës. Por ky moment, shkruan kryeministri në reagimin e tij, me rëndësi të veçantë për Shqipërinë, më imponon t'ju lutem të ktheni në rrugë, sepse Shqipëria s'ka kohë për të humbur për llogaritë e gabuara politike dhe aventurat antidemokratike të kujdo qoftë. Duke u garantuar edhe një herë se jam në dispozicion tuaj në çdo moment dhe pa kushte për dialog për Shqipërinë, si dhe duke u siguruar se sikur të tërë të dëshpëruarit nga reforma në drejtësi të hidhen përpjet, nuk kam për të ndalur dot as zbatimin e reformës në drejtësi, as zhvillimin e zgjedhjeve në 30 qershor. Uroj rikthimin tuaj sa më të shpejtë në rrugën e arsyes, përfundon reagimin e tij të dytë, një letër tjetër publike në adresë të zotit Basha, kryeministri Rama. Në një komunikim të drejt për drejt në këto momente, duke marrë parasysh dhe aktualitetin politik të minutave dhe orëve të fundit, do ta kemi kolegun ton të politikës, Indrit Marakun, i cili do të na raportojë pak më shumë detaje zhvillimet e orëve të fundit. Indrit, sapo kemi lexuar një letër të dytë publike në shumë pak orë të kryeministrit të vendit në adresë të opozitës. E rifton edhe një herë zotin Basha për dialog.
Po është vërtet ishte një ftesë e dytë e zotit Rama për sa i përket kryeut të opozitës zotit Basha, referuar dhe përgjigjes mohuese që zoti Basha i drejtoi kryeministrit nga një takim që zhvilloi me demokratët dje në Durrës, ndërkohë që pritet një tjetër elaborim i këtij refuzimi të zotit Basha gjatë pasdites së sotme nga Partia Demokratike. Është mësuar se pas takimit me aleatët është rakorduar një qëndrim i zotit Basha dhe opozitës bashkuar dhe pritet që të kthehet një tjetër përgjigje, ndoshta do të jetë një përgjigje me shkrim, këtë herë drejtuar qytetarëve dhe jo direkt kryeministrit, pasi tashmë dihet është publik qëndrimi i zotit Basha për të mos dialoguar me Edi Ramën, të paktën në cilësinë e tij si kryeministër i vendit. Indreti je duke në raportuar në këto momente para Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku edhe ditën e sotme rikthimi i përfaqësuesit të Partisë Demokratike ka provokuar debat në atë sallë dhe një reagim nga ana e Partisë Socialiste, të cilët në fakt nuk e kanë pranuar kërkesën e parashtruar nga PD dhe LSI. Çfarë ka ndodhur në këto orë diskutime? Para se të përgjigjem pyetjes tënde, më lejo të jap të përcjell një informacion të fundit, të vetëm pak momenteve më parë, 2-3 minuta para se ne të nisnim këtë transmetim direkt, të komunikim direkt, ka mbërritur pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve drejtuesja e misionit vëzhgues të OSBE Odirit, zonja Odri Glover, pra zyrtarisht misioni vëzhgues ka mbërritur në Shqipëri dhe ka nisur takimet. Takimi i parë është pikërisht po ndodh në këto momente me drejtuesin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe antarët e tjerë të këtij komisioni. Mbetet për të parë sa do të vazhdojë ky takim, por gjithashtu pjesë e takimeve të misionit vëzhgues të OSBE Odirit që drejtohet nga zonja Glover do të jenë dhe forcat e ndryshme politike, si dhe përfaqësuesit e mazhorancës në qeveri kur e bet kryeministri Rama me shumë gjasa. Për të përgjigjur pyetjes tënde në lidhje me vendimarrjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, demokratët të përsëritën atë që i kishin bërë publike sepse e bënin një lëvizje të tillë, pra pse kërkonin të vendosin pikërisht në këto momente përfaqësuesit e tyre në KZAZ, sipas tyre kjo bëhej për të faktuar shkeljet e procesit zgjedhor nga ana e mazhorancës. Zoti Ivi Kaso, përfaqësues ligjor i PD-s në KQZ dhe një herë është sekretar për çështjet zgjedhore i Partisë Demokratike, tha se kanë mbërritur pranë kësaj force politike informacione të shumta që flasin për manipulime të procesit dhe pikërisht PD dhe LSI kërkon që të faktojë, duke qenë prezente me njerëzit e saj në KZAZ, kërkon të faktojë këto manipulime të pretenduara. Nga ana e mazhorancës nuk është pranuar një arsyetim i tillë, duke u bazuar me faktin se PD nuk ka pranuar që të bëhet pjesë e garës, pra nuk është subjekt zgjedhor dhe jo vetëm përfaqësuesi ligjor i PS-s në KQZ, por dhe antarët e propozuar nga Partia Socialiste pranë këtij komisioni theksuan disa herë se për sa kohë Partia Demokratike dhe LSI nuk janë subjekte zgjedhore, nuk kanë të drejtën të bëjnë pjesë e menaxhimit të procesit zgjedhor dhe kjo ishte pra dhe i gjithë arsyetimi ku u bazua refuzimi, një refuzim që në votim shkoi me 4 vota kundër kërkesës së PD-s dhe LSI-s dhe vetëm 1 vot pro mori kjo kërkesë, atë të kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotit Klement Zguri. Zoti Zguri ishte i vetmi që e cilësoi kërkesën e PD-s dhe LSI-s si brenda kushteve ligjore, pra të bazuar në ligj, por duket se ai nuk arriti të binte antarët e tjerë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë në përfundim të mbledhjes ishte vetë zoti Ivi Kaso që pranoi, pyetur nga 2 CNN, pranoi se hapi i radhës i Partisë Demokratike do të jetë ankimimi pranë kolegjit zgjedhor. Pra duket se kjo çështje ende nuk është mbyllur, duhet presim të shikojmë se cili do të jetë vendimi final i kolegjit zgjedhor. Pra me sa duket sipas paralajmërimit të zotit Kaso, ky është kanali që do zhvërësojë Partia Demokratike dhe ndoshta dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, por më parë ne e falenderojmë Indrit Marakun për raportimin dhe ndjekim diskutimin e sotëm në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë, do të shohim pak minuta më parë, ka pasur diskutim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, siç raportoi pak minuta më parë kolegu Maraku, ka pasur një diskutim të fortë me tone të ashpra mes përfaqësuesve të rikthyer të Partisë Demokratike dhe pikërisht për kërkesën e parashtruar pak ditë më parë nga PD dhe LSI. E ndjekim debatin dhe rikthehemi me të tjera zhvillime duke mbetur në politikën në vend. Opozita ka marrë përsipër që ta denoncojë çdo hap dhe çdo paligjshmëri të këtij procesi, si dhe të forcojë monitorimin dhe kontrollin për të treguar shqiptarëve se ky kryeministër nuk organizon dot zgjedhje as kur garoni vetëm. Administron një proces të mbushur me paligjshmëri të cilat shkojnë që nga shkelja e afateve në çdo hap të procesit zgjedhor
deri në tentativat për emërimin e një opozite fasad me qëllimin për të zvendësuar opozitën e vërtet dhe për të krijuar përshtypjen sikur në këtë vend do të ketë zgjedhje. Besoj nuk ka bazë ligjore si kërkesë, duhet i drejtohet Komisioni Qendror Zgjedhjeve me nenin 6, e cila përcakton se cilët janë monitoruesët dhe vëzhguesët e procesit, që të jetë subjekt zgjedhor duhet të jetë regjistruar me listë kandidatësh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe si parti politike. Dhe pastaj të lindit të drejtat dhe detyrimet për të organizuar procesin. Me sa dim, jemi të njohur dhe sot nuk ka një listë paraqitur nga Partia Demokratike për të regjistruar si parti, si koalicion dhe më pas të sjellë kandidatët. Dhe përpasoj do thoja që nuk përmbush askushin ligjor që të ketë të drejtën, duke qenë dhe shtafatit të ketë komisioner zonal në këtë institucion. Ligji në 28 dhe 29 që flasin për ngritjen e komisioneve zonal të administrimit zgjedhor, në asnjë fjalë të tij nuk parashikon që subjektet që duhet i paraqisin duhet të jenë subjekte zgjedhor. Nuk parashikon në asnjë rast që subjektet duhet të jenë të regjistruar. Kjo për dy arsye kryesore. Në radhë të parë kjo vendimarrje, pra për përcaktimin e anëtarëve të Komisionit Zonal të Administrimit Zgjedhor, vjen përpara momentit të regjistrimit dhe s'ka si ta parashikojnë gjë të tillë. Dhe së dyti, baraspesha që partia më e madhe e majorancës dhe partia më e madhe e opozitës duhet të ushtrojnë në menaxhimin e procesit zgjedhor është e pavarur nga fakti nëse njëra prej tyre ose të dyja regjistrohen ose jo në procesin zgjedhor të radhës. Duhet verifikohet vetëm nëse data në të cilën opozita e ka paraqitur këto kandidatura është 30 ditë para datës zgjedhjeve apo jo, vetëm kaq duhet verifikohet. Këtë parashikon kodi, këtë parashikon vendimarrja juaj e mëparshme. Jo më kot u bëra thirrje anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të bazohen vetëm kodit dhe vetëm akteve që ata vetë i kanë miratuar dhe janë fuqi dhe jo urdhrave partijake. Pikërisht për të shmangur një debat të tillë. Nuk bëre thirrje, në fakt bëre një shantazh të hapur. Nuk bëra asnjë kërcënim as shantazh. Ishte shantazh. Detajova plan pare që është bërë. Detajova plan veprimin e opozitës në rast të shkeljeve ligjore. Fakti që kemi vetëm në pjesën më të madhe, por nuk kemi në të gjithë bashkitë, është prova që ne kemi operuar brenda të gjithë kuadrit ligjor. Dhe jo vetëm është e palegjitimuar juridikisht Partia Demokratike, por është e palegjitimuar as politikisht dhe as moralisht për të penguar një parti të re që të krijohet dhe të konkurrojë në zgjedhje. Ndërsa presidenti Ilir Meta i u rikthye toneve të ashpra për krizën politike duke konsideruar të pamundur ndërmjetësimin e tij për një dialog mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Por ajo çfarë më shumë në sy ishin kritikat e presidentit ndaj ndryshimeve kushtetuese të 2008-s, si dhe reformës kushtetuese të 2016-s, të cilën e konsideroi të dështuar, sako vendi nuk ka gjykat kushtetuese. Presidenti rezervoi një sulm të posaçëm për misionin e BE-s që asistoi drejtësinë tonë, Euralius, duke provokuar reagimin e delegacionit në Tiranë. Ambasada mbrojti profesionalizmin e Euralius, sipas saj delegacioni tha se gjithçka po shkon në përputhje me kushtetutën, po ashtu edhe ngërçi në gjykatën kushtetuese do të zgjidhet në kohën e dur. Lidhur me këtë të fundit, kryeministri Rama tha se gjykata kushtetuese është vërtet një djep bosh, por pa shejtanin brenda. Reagimi erdhi edhe nga presidenca, ku zëdhënësi Tedi Blushi tha se për ambasadorin Soreka dhe kryeministrin Rama, presidenti ka të njëjtin qëndrim. Ai do të vazhdojë përpjekjet për zbatimin e kushtetues të reformës në drejtësi për të evituar vonesat, kolapsin, zbatimin e njëanshëm e përçarjes dhe kapjen e sistemit, ndërkohë presidenti nuk ndalon askënd të këndoj nga fitoria në fitore, si në variantin solo, ashtu edhe në kor. Ishte reagimi i Metës duke krahasuar reagimin ndaj tij njësoj me ato të diktaturës hoxhiste. Të tjera detaje për të gjitha zhvillimet në këtë moment do të na jap reporterja e A2CNN Klementina Senkollari, e cila ka ndjekur vazhdon e zhvillimeve dhe reagimeve kryesisht nga presidenti i Republikës. Klementina, një gjuhë më e agravuar në drejtim të përfaqësuesve diplomatik, por edhe të kryeministrit nga presidenti. Po, Alba, presidenti i Republikës duket se nuk do të ndalet në qëndrimet e tij kritike, por edhe përgjigjet direkte qoftë ndaj kryeministrit Edi Rama,
por këtë herë edhe ndaj ambasadave të akredituara në vendin tonë, pra ndaj diplomatëve të akredituar në vendin tonë. Ai edhe një ditë më parë tha se pavarësisht ambasadës, diplomatit apo zyrave ndërkombëtar, presidenti mbi të gjitha ka një prioritet që është respektimi i kushtetutës shqiptare dhe mbi këtë argument ai tha se nuk do të cedoj në kërkesën e tij për të zbatuar kushtetutën ashtu siç është rënë dakord. Nisur nga kjo, ai dje deklaroi se nuk ishte i sigurt nëse mund konsiderohej sukses reforma në drejtësi në kushtet kur jemi pa gjykatë kushtetuese dhe pa Këshillin e Emërimeve në drejtësi, për cilin tha se kishte kërkuar një unifikim të qëndrimit edhe duke i kërkuar asistencë dhe misionet Euralius, por nga Euralius sipas presidentit ka ardhur përgjigje se janë një mision teknik, çka solli edhe në reagimin më pas të ambasadës Bashkimit Evropian në Tiranë, e cila mbrojti sigurisht punën që është bërë nga Euralius dhe tha se sapo të niste puna për zgjedhjen e kandidatëve të Këshillit të Emërimeve në drejtësi, ftonte gjithashtu dhe presidentin e Republikës që të shihte këtë çështje me prioritet, duke deklaruar gjithashtu se reforma po ecën në drejtimin e duhur, një qëndrim që e mbajti gjithashtu edhe ambasada gjermane, kujtojmë një ditë më parë. Por presidenti i Republikës edhe një herë është kthyer duke vënë në pikpyetje dhe ironizuar, nëse mund të flasim vërtet për një fitore të reformës në drejtësi, duke ironizuar, pra duke thënë se këtë këngë mund ta këndoj qoftë solo, besoj referuar kryeministrit Rama, i cili dhe ai tha se duhet kohë për zbatimin e reformës në drejtësi, apo edhe në kohë, duke përfshirë këtu edhe ambasadën e Bashkimit Evropian në vendin tonë, që shënonte në fakt edhe herën e parë që presidenti i Republikës në mënyrë nominale, le themi, kritikonte ambasadën e Unionit Evropian në Tiranë për sa i përket mbështetjes së reformës në drejtësi dhe vonesës. Megjithatë, Klementina, dita e sotme ka qenë e mbushur me zhvillime, vetëm 2 ditë para protestës së radhës të opozitës dhe pak orë pasi zoti Rama i dërgoi një letër publike zotit Basha, sot në selin e Partisë Demokratike ai ka pritur aleatët, cili ka qenë fokusi i diskutimit e ke ndjekur nga afër. Po, Alba, kërkesa për të takuar ka ardhur pikërisht nga lideri i opozitës Lulzim Basha dhe në vëmendje më së pari ka qenë çështja e protestës së 25 majit, ku do të jetë një protestë kombëtare si të tjerat, nuk do të ketë marshim si në protestën e 13 majit e fundit që ka zhvilluar opozita e bashkuar. Unë në përfundim kam pyetur zonjën Kryemadhi, e cila foli për një protestë me pjesëmarrje si pasaj të jashtëzakonshme të shtunën, një protestë të qëndrueshme që në fakt ngro pikpyetje nëse do të vijohet, të qëndrohet apo do të respektohet vetëm le themi orari që kryesisht ka qenë mesnata për sa i përket opozitës së bashkuar, apo do të shkohet përtej mesnatës, kjo mbetet për të parë. Megjithatë, zonja Kryemadhi gjithashtu garantoi se do të jetë një protestë e qetë dhe e paqët. Nga ana tjetër, çështja e dytë që është diskutuar mes aleatëve dhe zotit Basha ka qenë ftesa publike që erdhi një ditë më parë nga zoti Edi Rama, pasi letra e dytë u bë publike vetëm pak minuta më parë dhe nuk ka qenë temë e diskutimit, por është rënë dakord mes aleatëve që të ketë një përgjigje publike nga kryetari i Partisë Demokratike për sa i përket të kësaj ftese, por përgjigja nuk do të jetë drejtuar kryeministrit Edi Rama, por qytetarëve shqiptar. Pa zoti Basha pritet i adresohet qytetarëve dhe sipas informacioneve të deritanishme pritet të argumentojë aty pse nuk është e mundur që të dialogohet pa plotësuar kushtet themelor që ka vënë opozita, që në ditën e parë që ka dalë në protestë ai për zgjedhje të lira dhe të ndershme, që sipas opozitës mundsohen vetëm përmes një qeverie tranzitore dhe largimin nga detyrat të kryeministrit Edi Rama. Letra pritet që të bëhet publike në vijim, pasi ende nuk është finalizuar përmbajtja e kësaj letre. Le të presim atëherë për kundër përgjigjen tjetër publike. Unë të falenderoj për këtë përmbledhje informative. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit jemi rikthyer me të ftuarin e orës 13. Zoti Afrim Krasniqi, krye i Institutit të Studimeve Politike, është bashkuar sot me ne. Mirëdita dhe mirë se vini. Zoti Krasniqi, sot unë dhe ju jetojmë në një vend pa gjykatë kushtetuese dhe praktikisht tashmë edhe pa gjykatë të lartë. Kushtetuesja nuk funksionon nga 3 maj vitit kaluar, ndërkohë gjykata e lartë është penalizuar me shkarkimin e dieshëm të zotit Islamaj. Në kushtet ku ne ndodhemi, çfarë do thotë kjo për shtetin? Në aspektin afat shkurtër, kjo pritej, sepse pritej ishte një kosto e madhe cila do duhet paguaj, sidomos për shkak edhe sepse ata që hartuan kushtetutën dhe licitacionin ndihmës nuk e parashikuan një situatë tillë. Dhe pothuajse askush nuk e parashikonte që çështja e vettingut do shkonte kaq thellë dhe nivelet e larta drejtuese.
por në aspektin e demokracisë, funksionimit shtetit të drejtë dhe sidomos drejtësisë së premtuar për qytetarët, kjo është një situatë e papranueshme që ka kosto të mëdha dhe kosta e më e madhe nuk është ajo çfarë ne shohim sot. Kosta e më e madhe është numri i madh i proceseve që kanë qytetarët shqiptar, kompanitë shqiptare dhe interesat e caktuara, sidomos gjykatën e lartë. E gjithë vendimmarrja shtyhet në vite, ka kosto të mëdha dhe ka një lloj çmimi të cilën asnjë nga politikanë përgjegjës dhe institucionet përgjegjëse nuk është i gatshëm ta paguajë dhe nuk do pranojë asnjëherë ta paguajë. Përveç kostos, duket sikur produktet e reformës në drejtësinë nuk kanë tronditur vetëm radhët e njerëzve të drejtësisë, por edhe politikën. Ka qenë dhe presidenti i Republikës, i cili gjithmonë është treguar kritik, megjithatë tashmë është kthyer krejtësisht me tone të ashpra, duke quajtur një fushatë pothuajse të pasuksesshme, ndërkohë që puna po vjon dhe ne rezultatet pothuajse i shohim në ngërçet e krijuara njëra pas tjetrës. Pse ky sulm sot në këtë moment, kur edhe vendi ndodhet në një krizë, në një situatë tjetër paralele? E para, unë jam i bindur që secili nga kryetarët e partive, sidomos drejtuesit kryesorë politik, janë kundër reformës drejtësi. Kanë qenë gjithmonë, janë dhe nuk kanë arsye personale dhe madhore për ta përkrahur reformën drejtësi, për shkak se kanë parë edhe si një lloj kërcënimi ndaj karrierës tyre personale dhe ndaj problemeve që ata kanë pasur dhe kanë me ligjin e Shqipërisë. I përfshini këtu të gjithë aktorët politik? Besoj të gjithë ata që marrin vendimin në Shqipëri. Dhe kjo është krejt e dukshme. Çështja është se kush përfiton nga situata dhe kush përdor një retorik në një moment saktuar. E dyta është duke ndarë sjelljen personale dhe qëndrimet e saktuara dhe duke parë problemin më në thellësi, në fakt çështja e reformës drejtësisë është një mit, domthonë ndalohet ta kritikosh. Dhe ndonjëherë kur ka kritika duket sikur edhe gjërat më konstruktive kritikave konsiderohen si një lloj herezie. Dhe do duhej që në rastin konkret të kishte praktikisht një instrument të cilët ta kryejë të lloj funksioni. Presidenti dje ngriti disa shqetësime, ndonjë prej tyre qëndron. Unë personalisht kam parë edhe një lloj, nga përvoja ime kam parë një lloj roli skeptik të misionit ndërkombëtar në Shqipëri, sidomos të ekspertëve të drejtësisë, për shkak se nuk kanë mbajtur asnjëherë përgjegjësi për gjërat që kanë bërë në Shqipëri dhe nuk kanë dhënë asnjëherë përgjegjësi për para qytetarëve sepse nuk kanë kontratë direkte me ne. Ju e patë mbrojtjen e menjëhershme që erdhi nga delegacioni i Bashkimit Evropian që vlerësonte punën e Euralius dhe misioneve të tjera. Apo është korrekte në pjesën zyrtare? Është pjesë e misionit, është korrekte, është diplomatike, është vendimmarrje politike dhe është më normale që Bashkimi Evropian. Po në realitet, madje surpriza ime ishte pse u vonua gjatë për ta dhënë të lloj përgjigje, sepse do duhej menjëherë të kishte një reagim. Problemi është tjetër, kush është instrumenti? Presidenti për shembull propozoi që të ngrihet një komision hetimor. Kjo nuk një strukturë ndërkombëtare nuk vlen në këtë lloj faze. Kjo mund vlen mas 10 vitesh, kur reformat jetë jetësuar dhe për të parë çfarë nuk ka shkuar. Ndoshta siç po thoni ju e mendojnë në afat gjatë dhe e shohin më në thellësi situatën, edhe pas një dekade. Mendoj që lidhet me fushatë elektorale dhe lidhet me qëllime afatsh shkurtra. Ajo çfarë mund bëj tani aktualisht dhe nuk po bëhet. Për shembull, ne kemi komision përkatës parlamentar në parlament i cili do duhet të referonte për gjitha problematikat dhe do duhet të referonte rregullisht në parlament. Është jashtë funksionit. Por është tërësisht jashtë funksionit profesional. Me drejt zoti Gjafa ka ngritur në debatin e fundit në parlament që ky komision dështoi edhe si strukturë dhe si përbërje për shkak të mungesës së aftësisë për ta bërë këtë gjë dhe për shkak të mungesës së vullneti politik të komisionit ligjit dhe struktura tjera parlamentare për të kërkuar llogari dhe për t'i paraprirë problemeve. Jo sa ata kanë vendimmarrje, sepse në fund fare nëse politika merr vendime, ky është lajm i keq për drejtësinë. Ne do duhet i lëmë strukturat funksionojnë dhe do duhet i japim përkraje Këshillit të Lartë Prokurisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Kedit në mënyrë që të na sjellin kandidaturat e para dhe filloj praktika. Nëse ne referohemi deklaratat muajit kaluar, jo më larg se muajin e kaluar, këto struktura, sidomos Kedit, ka deklaruar që në fundin e majit do kishim kandidaturat e para. Në fakt ne po përfundon maj dhe nuk kemi filluar ende procesin e vettingut të strukturave. Po ashtu për prokurorin e përgjithshëm. Qershori është një tjetër afat i rëndësishëm për SPAK dhe BK-n. Janë afatët vendosura për shkak nevojës politike për të marrë një vendim pozitiv për Shqipërinë në kuadër të procesit të integrimit. Nuk janë afate reale, të cilat realisht mundsojnë ngritjen e strukturës së prokurorit përgjithshëm me fuqi plot, paktën zgjedhjen e 6 anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe krijimin e një strukture paktën me 5-6 anëtarë në gjykatën e lartë. Unë shoh me skepticizëm dhe qoftë edhe nga vendimet e fundit, qoftë edhe nga një lloj tërheqje individëve, nga kandidaturat që shkuan për gjykatën kushtetuese, tregon që gjërat janë shumë më serioze se sa paraqiten dhe do duhet një rikthim i reformës në drejtësinë prioritetet kryesore të institucioneve në mënyrë që ajo vërtet të jap funksionet, të jap produktet e para dhe të jap besimin publik që gjërat po funksionojnë. Pse duke i detyruar të zhbëhen disa rezultate të këtij procesi deri më sot. Megjithatë, kur jemi tek frika, për cilën ju flisni, a besoni se retorika tashmë ka peshë dhe mund t'i ndihmojë palët? Kryeministri tha se gjykata kushtetuese është vërtet një djep bosh, por pa shejtanin brenda. Ndërkohë tashmë kemi ngërçjen tjetër në gjykatën e lartë. Po kryeministri ka drejtë, se në fakt shejtanin në Shqipëri ja kemi në parlament dhe në partitë politike. Ai është shejtani që mban peng Shqipërinë. Kështu që nuk ka qenë ndonjëherë gjykata kushtetuese fajtore për
nivelin e lartë korrupsioni dhe skandalet e mëdha që kanë pasur në Shqipëri është elita politike dhe kryeministri përfaqëson një prej segmenteve të elitës politike. Kështu që unë nuk i marr seriozisht deklaratat e politikanëve, sidomos kur bëhen për konsum ditor dhe në jetës sociale. Jo, për të zbritur në realitet, këtu tek pasojat që kemi nga këto gjykata të futura në ngërsh. Problemi kryesor sot është që Shqipëria është në krizë. Është në krizë politike dhe kësaj krize politike po i atashohet kriza në sistemin e vendimmarrjes në gjithë sistemin e drejtësisë. Dhe që të zgjidhet kjo gjë kërkohet një orë më parë të gjitha një formule kompromisi në mënyrë që minimalisht krizat mos ndërthuren njëra me tjetrën në mënyrë që vendi mos pengohet, vendi mos kalojë një lloj krize të përgjithshme. Kush do ishte? Unë kam thënë punkt të studio muaj më parë. Duhet kishte një vullnet politik që në mungesë gjykatës kushtetuese të gjitha vendimet që përbëjnë cënim kushtetutës kalojnë me konsensus, në mënyrë që të evitohet çdo lloj kontestimi dhe të mbushet bëshlleku i krijuar nga mungesa gjykatës kushtetuese, që nuk ka ndodhur deri. Në kushtet ku jemi duket krejtësisht e pamundur dhe larg realitetit. Ndërkohë zgjidhja që u bë në shkollën e magjistraturës është e mirë, por është afatgjatë, kështu që do duhet menduar një mekanizëm tjetër. Kush është mekanizmi? Pse do duhet që ne të merremi me gjyqtarë të niveleve të larta aktuale, kur ne kemi kandidaturat e SPAK-ut që duhet kalonin parat, pastaj me byron e kombëtare të timit dhe me struktura të cilat realisht janë emergjente. Është një vendim i mirë që u mor para sa dish nga struktura e komisionit të pavarur kualifikimit, e cila tha që nuk do hedhim shortri, po do marrim me kandidaturat aktuale. Po është shumë rëndësishme që kjo të bëhet në mënyrë besueshme. Ka probleme edhe me prioritetet në punë. Është deri tani reforma drejtësisë ka prodhuar një suri institucione të cilat kanë qenë pavarura dhe janë pavarura, por çfarë ka ndodhur? Janë aq të pavarura sa asnjë nuk ka lidhje në agjendën e vet me institucionet e tjera dhe secili i kanë drejtim krejt ndryshëm. Nuk ka bashkërendim në punën e nuk ka bashkërendim, nuk ka prioritet, nuk ka strategji, nuk ka komunikim dhe nuk ka standardet e njëjta. Dhe gjitha ato kanë krijuar një situatë që krijon pastaj hapësirë për hyrjet politikës, për përfitimin e saj, por unë lidh çdo deklaratë ditëve të fundit nuk lidhet me reformën drejtësisë, lidhet vetëm me një strukturë, me SPAK. Politikanët kanë frikë nga SPAK-u dhe ky është lajm i mirë për Shqipërinë. SPAK-u po vënohet dhe ky është lajm i keq për Shqipërinë. Ne duhet ta shohim atë strukturën një orë më parë të vendosur në funksion, të mirë apo të keqe. Frika ime është që të shkohet drejt një kompromisi politik për të krijuar një SPAK shumë të dobët, fiktiv, ose për gjetur një kompromis politik që ta adoptojë tërësisht strukturën e SPAK. Pra retorika duket në funksion të kësaj vonese. Unë kam përshtypjen që gjithçka është e kalkuluar në funksion SPAK-ut dhe vonesës së përfitimeve për shkak të SPAK-ut. Megjithatë, situata në vend mbetet pothuajse pezull, dy kriza paralele, sistemi i drejtësisë pothuajse komplet në kolaps nga ana tjetër dhe kriza që nuk duket se po gjen një zgjidhje. Si e pa tashmë rangimin ose kategorizimin e një mënyre për të dialoguar përmes letrave publike nga kryeministri? Po ta shikosh, gjithë elita politike tona që janë periudhës revolucionit kinez janë mësuar me letra. Në atë kohë është brezi mësuar me letra. Është një model i trashëguar. Është model, edhe zoti Rama ka pasur pasion. Unë mbaj mend që në vitet 90-94 shpiku për herë parë për brezin që mban mend brezi im, atë që quhen letra nga ferri. Ishin letra të përditshme, një nga të përditshmet publike. Nuk zgjidhin gjë. Janë metoda tipike të vendeve ish komuniste që përdoren për fituar kohë dhe për të shtyrë. Pyetja është një ftesë reale apo formale? Po s'ka ftesë dhe nuk ka platformë për ftesë dhe nuk ka interes për ftesë. Nga asnjë palë. Pse? Sepse një politikë serioze komunikon krejt ndryshe. Një politikë serioze propozon në mënyrë publike një pakt me gjëra konkrete. Partia Demokratike ka një propozim, ka një platformë me 10 pika, dhe aleatët ka një propozim mbështetës. Të thënë drejtë, unë nuk e kam parë ndonjë platformë të opozitë deri sot. Unë kam parë gjëra në rrjetet sociale, por nuk kam parë ndonjë propozim zyrtar për këtë gjë. Po thoni se nuk është serioze mjaftueshme. Dhe në lidhje me aleatët, çfarë ne shohim, nuk janë aleat. Shumica atyre që ne shohim aty janë njerëz punësuar, në PD që përfaqësojnë parti, por përfaqësojnë sigla partijake. Opozita është gjë shumë e madhe se sa kaq, se sa 5 individ. Opozita duhet të ketë një strategji publike adresuar faktorit ndërkombëtar dhe aktorëve të ndryshëm publik në Shqipëri që kanë një vendimarrje përfshirë kryeministrin dhe mazhorancën, në mënyrë që gjërat të diskutohen jo në negociata personale për të marrë dhe për të dhënë diçka, po gjëra negocion kushtetet Shqipëria pas 2 viteve, pas 5 viteve, pas 10 viteve. Ne po shkojmë një krizë pafund, një spirale krize që përsëritet çdo 2 vjet, që po na shkatron si shtet dhe si shoqëri dhe në imazhin tonë ndërkombëtar. Dhe përgjegjësia këtyre liderëve është të ofrojnë zgjidhje për vendin. Por pavarësisht iniciativës të opozitës, a ka pasur interes dhe kuriozitet nga faktori ndërkombëtar dhe nga kryeministri për të shqyrtuar alternativat ose ofertën që ka sot opozita? E para kryeministri nuk ka interes sepse për sa kohë është pushtet dhe nuk është i shtetësuar, ai ndjet njeriu më i lumtur, një vend pa lumtur. Po për sa gjatë, sepse po përballemi me 3 muaj protesta dhe duket se nuk është fundi këtu. Po kjo varet nga situata, varet si shkon situata, varet se si reagojnë qytetarët, shoqëria dhe varet se si reagojnë partnerët ndërkombëtar. Çështja është për krijuar krizë në Shqipëri është e lehtë, për zgjidhur krizë është e vështirë. Kryeministri po tregon që nuk ka aftësi për zgjidhur krizë. Ai po mundohet të përfitojë nga mungesa e alternativa ose nga problematikat e krijuar nga kriza. Për herë të parë kemi një zhvillim të ri dhe zhvillimi është që për herë të parë ndërkombëtar kanë refuzuar të përfshihen dialog,
dhe negociata. Arsyeja kryesore është se nga kontakta që unë kam pasur në mënyrë vazhdueshme me ta, është se për herë të parë ata kanë një qëndrim unik. Thuhet që ne nuk duam përdoremi nga politikanë që duan bëjnë një marrëveshje tre politike. Ata tradicionalisht thon ndërkombëtarë na përdorin, shkojnë mbyllen brenda një zyre, bëjnë një marrëveshje personalizuar dhe pastaj thon ka përkrahje ndërkombëtare. Po shikosh edhe retorika që përdori kryeministri duke kërcënuar individ në emër Shtetit Bashkuara të Amerikës dhe të BE-s, e konfirmon të lloj kryeministri sapo e ripërsëriti sot përsëri të njëjtin kërcënim për të mos hyrë në SBA dhe në Bashkimin Evropian edhe në letrën e dytë publike. Po kryeministri ka ca njerëz në grupin e vet parlamentar që nuk e lejohen për ty në BE dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kryeministri flet për qytetarët e thjeshtë kësaj republike. Ky është vend aq qesharak sa kryeministri do të bëj punë e kryeministrit, SBA-ja do të bëj punë e SBA-s dhe BE-ja punë e BE-s dhe opozita të opozitës. Të gjithë bëjnë punë e gjithëve dhe askush s'bën punë. Ky është problemi i madh i vendit dhe për këtë duhet flasin gjithë. Fatkeqësisht ata përfitojnë nga mungesa e politikës dhe prodhojnë gjëra ditore që quhen politik. Pasnjë prej tyre nuk është politik. Unë parë gjithë edicionin tuaj të lajmeve sot. Që nga KQZ-ja është një skenë qesharake asaj që ndodh me KQZ-n, është skenë qesharake asaj që ndodh me delegatët, me komisionerët, ti dërgojmë mos të dërgojmë, është skenë qesharake letrave të kryeministrit i cili u përgjigjet me një letër gjatë që kërkon paktën kohë për të shkruar, është skenë qesharake çfarë ndodh në kanalet e politikës ditës, qoftë edhe me reagimin e presidentit që nuk është qendrim presidencial. Një skenë ku kontribuojnë të gjithë aktorët. Kështu që është një lloj skene që ta bën Shqipërinë ta vështirëson jetën në Shqipëri dhe perspektivën e Shqipërisë dhe ta bën një vend që lehtësisht të atakueshëm nga ata që kanë qëndrim kritik me Shqipërisë. Edhe kjo është merita kryesore e kësaj elite politike dhe për këtë duhet flasin çdo qytetar, duhet flasë edhe parlamenti. Është fatkeqësi e madhe që nuk flitet, është fatkeqësi e madhe që liderit politik na diktojnë agjendën politike dhe siç po ndodh sot, siç ka ndodhur këto muaj, dhe siç po bëjnë politikë dhe siç do vazhdojnë ta bëjnë edhe deri paktën deri me 30 qershor, një datë që kur nuk ka sens. Ne po shkojmë në zgjedhje me një parti politike, me një strukturë zgjedhore të një partie politike dhe me kandidat të vetëm. Nuk ka ndodhur në historinë e Evropës. Dhe është një paradoks i madh kur gjithë e dinë që nuk ka sens, po gjithë palë po përfitojnë. Mazhoranca dëshiron ta dërgojë në Sky që ta detyrojë opozitën të prishë zgjedhje dhe ty në historisë opozita para që prishi dhe të përfitojë, sepse gjithë ndërkombëtarët do dalin kundër, dhe opozita ka interes për treguar që ky njeriu që i quani modern është njeriu i parë në historinë e Evropës që ka konkuruar me veten. Janë palë që po përdorin legitimitetin, sovranitetin, datën e zgjedhjeve, dekretin, shtetin, demokracinë, por që në funksion të interesave. Pavarësisht qëndrimeve të këtij momenti të palëve, ne në këtë studio me ju kemi diskutuar javë pas jave për situatën politike në vend. Sot zoti Krasniqi, a ke një parashikim për atë që do të ndodhë ditët e ardhshme? E para nuk pritet të ndodhë asgjë në këtë periudhë derisa filloj fushata elektorale, sepse palët po lëvizin me mekanizma, qoftë kjo KQZ sot një lloj presioni që i bëhet palëve për të avancuar situatën deri ditën që vjen afati i fundit të regjistrimit dhe i fillimi i fushatës elektorale. E dyta, debati real do fillojë siç duket në fillimin e fushatës elektorale, jo më për zgjedhjet, por për gjëra të tjera. Dhe siç duket Shqipëria do shkojnë zgjedhjet parakoshme, ndoshta vitin e ardhshëm, por deri atë kosta e jetë jashtëzakonisht e lartë dhe fatkeqësi e madhe që nuk ka, në dallim nga çdo lloj krize tjetër që ne kemi pasur në Shqipëri. Hera e parë që ne nuk kemi parti politike, prurje politike ose element që kanë zë publik në institucione që mendon ndryshe dhe që arrin të propozojë një platformë bisedimes ndryshe nga palët e tjera politike. Pra duket se alternativat aktuale mendojnë njësoj. Kam përshtimin e bërë të gjithë të njëjtë dhe janë gjithë kënaqur, thash në Shqipërinë e pakënaqur. Zoti Krasniqi, faleminderit shumë që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Raporti i Institutit për Krimet e Komunizmit për vitin 2018 u shoqërua me debate në parlament. Spartak Braho kërkoi largimin e Agron Tufës nga drejtimi i këtij instituti, ndërsa në debat ku përfshin edhe opozitarët ka degeneruar deri në fyerje. E ndjekim. Kuvendi i Shqipërisë duhet të marrë masa mundësisht urgjente për mënjanimin e ish oficerëve të sigurimit të shtetit, prania e të cilëve në institucionet shumë të rëndësishme që financohen nga buxheti, ka arritur një nivel të jetë të lartë absurd të papranueshëm. Ne jemi të bindur se krerët e këtyre institucioneve i mbrojnë haptazi e madje me arrogancë ish oficerët të sigurimit në postet drejtuese. Kjo është amoralshme. Në veprimtarinë e tij instituti ka shkelur rënd ligjin, sepse neofashistët e tipit Tufa, e Qela, kërkonin nëpërmjet artificave dhe shtërmbërimeve historike të glorifikonin bashkëpunëtorët e fashizmit dhe të nazizmit. Zoti Tufa, po ju them përsëri,
e keni kthyer institutin në celul të ballit kombëtar. Madje asnjë nga punojësit e institutit nuk disponon certifikat sigurie. Duhet të planifikoheni, të kontrolloheni nga Drejtoria e Monitorimit të Kuvendit të Shqipërisë dhe mendoj që edhe detyrën si drejtori ekzekutiv ta lini si i papërshtatshëm. Jem kaq poshtë në nivelin e këtij budallaj këtu, që s'di asgjë për historinë. Ju lutem, po kur thot ai ju lutem, ju të rreq vëmendjen për shkeljet të nenit 6 të kodit të sjelljes. Ju lutem. Kur ky zotëria thot që ballisët anin pula, a kuptoni më një gjë çfarë thot? Po ju keni ngrënë koka njerëzish, more. Po ju se dini historinë, more. Po s'keni lexuar asnjë gjë, more. Po a kuptoni keni vrarë 4.000 deri në 6.000 shqiptar? Në 5 maj shkojnë gjithë si tufë se nga 1 metër kanë dalë, komunista e ke. 5 maj ke atë, edhe këte, atje qojnë varrezat, qojnë në kurorat me lule. Që edhe t'i vini mi farë kapaku, kësaj loje të pisë, të ndyrë për kapital politik, që sa herë që afrojnë zgjedhjet, a i që është më komunist, kërkon të hiqet që antikomunist. Nuk ka asnjë pengesë, jo instituti, pas qytetarët, për të njohur me dosje të cilat tashmë unë nuk di në një që s'është bërë publik. Informacioni është i klasifikuar dhe studion vetëm dokumentat e deklasifikuara, sekret shtetëror. Prandaj mos e bëni ministrin Han që të kërcejnë tërë miletit të studiojnë ato që ruani ju atje. 7 prona me vlerë tregu prej 1 milion eurosh si dhe llogari bankare me vlerë mbi 30 milion lek janë vënë në sekuestro nga policia dhe prokuroria e Durrësit. Ato dyshohet se janë vënë nëpërmjet aktiviteteve kriminale. Pronat dhe llogaritë e sekuestruara i përkasin Gjakomin Seferit, i cili rezulton i dënuar në Itali për gjobvënje. Hetimi pasuror ka goditur një tjetër rast të vënies së pasurisë me të ardhurat të pajustifikueshme ligjore, por që dyshohen se janë vënë nëpërmjet aktivitetit kriminal. Policia dhe prokuroria e Durrësit kanë vënë në sekuestro prona me vlerë rreth 1 milion euro në emër të 57 vjeçarit Gjakomin Seferi. Pronat përfaqësojnë pasuri të paluajtshme si truall, banesa dhe garazhe. Po në emër të tij janë sekuestruar edhe llogari bankare, përkatësisht një llogari me 30 milion lek dhe një tjetër me 5.770 euro. Këto veprime të autoriteteve ligjzbatuese erdhën pasi 57 vjeçari rezultoni dënuar në Itali me 3 vjet e 6 muaj burg për veprën penale të gjobvënies të kryer në bashkëpunim. Pronat dhe llogaritë bankare që ky person kishte në Shqipëri janë vlerësuar si të pajustifikueshme me të ardhura ligjore dhe për këtë arsye janë sekuestruar. Ndërkohë prokuroria e Durrësit po vijon hetimin pasuror ndaj Seferit dhe në rast se ky hetim do të bindë edhe gjykatën, atëherë pronat e sekuestruara si dhe llogaritë bankare rrezikojnë të konfiskohen për llogari të shtetit. Një operacion policor ka goditur një grup kriminal që merrej me shpërndarjen e drogave të forta. Operacioni i koduar Shënjestra ka vënë në pranga 3 persona dhe shpallur në kërkim një person i katërt, ndërsa 2 të tjerë do të ndiqen penalisht në gjendje të lirë. Gjithashtu në cilësinë e provave materiale janë sekuestruar 1.4 kg lëndë narkotike e llojit heroin dhe 1 kg kokainë si dhe një armë gjahu që mbahej pa lejen përkatëse. Grupi në fjalë ushtronte aktivitetin kriminal të shpërndarjes së drogave të forta, kryesisht në qytetin e Fierit, por edhe në qytete të tjera. Ndërkohë në një tjetër operacion, policia e Vlorës ka sekuestruar 240 doza të tjera me kokainë si dhe 2 armë zjarri me silenciator. Në këtë operacion u vu në pranga edhe një 23 vjeçar, të cilët gjatë kontrollit në rrugën Pavarësia u gjetën dozat e kokainës, ndërsa gjatë kontrollit në banesë, policia gjeti armët e zjarrit me silenciator. Nisin votimet për rinovimin e Parlamentit Evropian. Të parët që u drejtohen kutive të votimit janë britanikët dhe holandezët. Sondazhet tregojnë rritje të partive nacionaliste dhe euroskeptike. Kjo mund të rrezikojë procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Mbretëria e Bashkuar dhe Holanda janë 2 vendet e para që votojnë për rinovimin e Parlamentit të BE-s. Thuajse 427 milion evropian kanë të drejtë vote. Londra duhet të largohej nga BE me 29 mars për t'i shmangur këto zgjedhje, por shtyu Brexit për t'i përmbyllur negociatat deri më 31 tetor.
Pavarësisht pjesëmarrjes, 73 eurodeputetët e zgjedhur në Britani do të qëndrojnë në detyrë deri ditën e tërheqjes së vendit nga Unioni. Më pas do të aplikohet reduktimi i numrit të përfaqësuesve nga 751 në 705. Pjesa e mbetur bosh nga ligjvënësit britanik do të mbushet nga eurodeputet të rinj nga 14 shtete të BE-s. Këto zgjedhje pritet të zhvendosin balancimin e pushtetit. Rezultati do të formsoj politikën e bllokut për 5 vite të ardhshme, por çfarë pritet të ndodh përveç fragmentimit? Sondazhet parashikojnë se ky do të jetë një moment shumë i rëndësishëm për nacionalistët dhe euroskeptikët, grupime që vënë në dyshim vlerat e trashëguara dhe vetë Unionin. Ata pritet të fuqizohen dhe më tej, ndërsa partitë tradicionale pro-evropiane do të tkurren. Kur njerëzit frustrohen, ata sillen në mënyrë jo normale dhe një nga shenjat që e tregojnë këtë është votimi së djathtës ekstreme. Partitë ekstremiste mund të bëhen forcë e tretë politike në Europë. Kjo mund të bllokojë proceset vendimmarrëse europiane. Prandaj kjo është një garë kundër kohës për të siguruar që Europa do të jetë në gjendje të marrë vendime. Një ndër proceset kryesore që mund të bllokojnë partitë euroskeptike është zgjerimi i bllokut. Votimet do të zgjasin nga data 23 deri me 26 maj. Plani i ri i kryeministres britanike për Brexit është kritikuar dhe kundërshtuar ashpër nga parlamenti. Theresa May kërkoi mbështetjen e ligjvënësve dhe prezantoi ujdinë e saj si mundësinë e vetme për një largim të rregullt nga BE, por opozita njoftoi se nuk do ta votojë. Plani i ri i kryeministres britanike Theresa May për Brexit është pasuar nga kritika të forta. Sekretari në hije për largim nga BE, Keir Starmer, tha se oferta e shefës së qeverisë është shumë e dobët. Gjithashtu kritika të forta ndaj këtij plani pati edhe nga konservatorë të tjerë, ndërsa prezantoi planin në dhomën e komunëve. May bëri me dije se në të përfshihet dhe votimi në parlament për mbajtjen e një referendumi të dytë. Por që kjo të ndodh, kryeministria kërkoi fillimisht aprovimin e ujdisë së saj për Brexit. Nëse parlamenti ratifikon ujdin përpara pushimeve verore, Mbretëria e Bashkuar do të largohet nga BE në fund të korrikut. Ne do të jemi jashtë strukturave politike të Unionit. Do të ndalojmë që ligjet britanike të garantohen nga një gjykatë europiane. Do të japim fund lëvizjes së lirë dhe pagesave të larta vjetore për buxhetin e BE-s. May tha ndër të tjera se ky është shansi i fundit për të përmbyllur divorcin me BE-n. Në të kundërt, ajo paralajmëroi Brexit pa ujdi ose anullim të largimit nga Unioni, por lideri i opozitës laboriste Jeremy Corbyn u shpreh qartë se nuk do ta mbështesë propozimin e kryeministres. Kjo qeveri është shumë e dobët dhe e përçarë për të nxjerrë vendin jashtë kësaj rrëmuje, të cilën ata e kanë krijuar. Ndërkohë votimi për ujdinë e May pritet të ndodhë me 3 qershor. 3 persona humbën jetën dhe disa të tjerë mbetën të plagosur për shkak të një stuhie me tornado që goditi Missouri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, autoritetet amerikane kërkojnë që banorët të tregojnë kujdes të shtuar pasi stuhia nuk ka kaluar ende. Moti i keq gjunjëzon zonën qendrore të Shteteve të Bashkuara. Të paktën 3 persona humbën jetën dhe shumë të tjerë mbetën të plagosur pasi një tornado e fuqishme preku Missouri në Midwest. Bilanci është konfirmuar nga autoritetet amerikane që u bën thirrje banorëve të tregojnë kujdes të shtuar dhe të shmangin daljet jashtë banesave. Stuhia preku kryesisht kryeqytetin me shira të rrëmbyer, breshër, erëra të forta dhe vëtëtima. Dëme të konsiderueshme janë regjistruar për rreth këtij shteti. Mira banor mendohet të jenë pa energji elektrike. Stuhi pati gjithashtu edhe në Oklahoma dhe Texas, ku janë verifikuar dhe përmbytje të shumta. Probleme nuk kemi vetëm në zonën e Tulsës, por edhe për gjatë lumit. Qytetarët duhet të tregojnë kujdes dhe të binden personave të angazhuar në menaxhimin e emergjencave. Imazhe të shumta në rrjetet sociale tregojnë ndërtesa të dëmtuara, linja korrenti të këputura dhe pemë të rrëzuara. E premtja pritet të sjellë sërish stuhi të reja në shtetet qendrore të SBA-ve. Zyrtarët amerikanë të emergjencave u kanë kërkuar banorëve që rrezikojnë të përmbyten që të pranojnë evakuimet në mënyrë që të shmangen viktima ose të plagosur të tjerë.
Është hapësira për të rejat nga sporti. FIFA bën një hap mbrapa rreth botrorit 2022. Institucioni që drejton futbollin global hoqi zyrtarisht dorë nga projekti për të zgjeruar turneun, ku synimi ishte që të merrnin pjesë 48 skuadra. Nëpërmjet një deklarate zyrtare, FIFA njoftoi se pas një procesi të thellë dhe konsultimeve me të gjitha palët interesuara, u arrit në përfundimin se në rrethanat aktuale, zgjerimi i Kupës së Botës nuk mund të realizohet. Në këtë mënyrë bie projekti më i rëndësishëm i presidentit Infantino me botrorin e vitit 2022 në Katar, që do të zhvillohet me 32 ekipe pjesëmarrëse. Antonio Conte fitoi betejën ligjore me Chelsea duke detyruar klubin që t'i paguante mbi 11 milion euro dëmshpërblim për vitin e fundit të kontratës. Me këtë detyrim, blut e Londrës kaluan kuotën e 100 milion eurove të shpenzuara vetëm për shkarkimet e trajnerëve. Shifra pritet të rritet nëse dhe Chelsea do të vendosin të largojnë edhe trajnerin Sarri. Pre vitit 2003, kur oligarku rus Roman Abramovich mori drejtimin e skuadrës, ai ka larguar 9 trajner, duke nisur nga Claudio Ranieri për të vazhduar me Ancelotti dhe 2 herë Jose Mourinho. Vetëm portugezi ka përfituar plot 27.5 milion euro në formën e dëmshpërblimit. Familja Qerimaj me 9 artistë interpretuar në amfiteatrin e Tiranës repertorin më të mirë të tyre. Nga tradicionalja me muzikë shqiptare për të kaluar më pas dhe te muzika balkanike e më teja e europiane. I ftuar special në këtë koncert ishte dhe instrumentisti francez, i cili ka realizuar kolonën zanore të filmit Gladiator. Ka zgjedhur që ditëlindjen e tij të 85 ta festoj me muzikë, ashtu sikurse ka ditur të jetojë Them Qerimaj prej më shumë se 6 dekadash. Si më ndoqën këta të gjithë mua, se unë isha, edhe janë bërë më të mirë nga mua tani. Më të mirë nga mua janë bërë. Kam Fatosin, kam Brunën, fantastik. Edhe Brunëva tani, ka bërë fëmijët e vesa. Ka bërë 2 vajzat që ka, i ka bërë hyllka. Muzikante. Edhe kështu që në familjen tonë të ndodhet një gjë e tillë që të bëhen të gjithë artistat në. Publiku ka mirëpritur interpretimet më të mira të mjeshtrit që në mënyrë autodidakte mësoi të luajë jo vetëm muzikën shqiptare, por edhe atë të huaj, duke përcjell nga çdo udhtim jashtë Shqipërisë muzikën më të mirë që dëgjonte te të rinjtë e familjes që ndoqën modelin e tij. Kemi ardhur në fund të ditarit të orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.